Jo, nishtë kom të falë të shpia, vetë të shpiju falke, e u falke shtu pak, edhe, edhe kur dera, kërët së qëllë dera, e i thahini dhe kush për familjes, edhe filloj të falet shtu pak në. Ma ka dalë e rëqunë, se mi Allahu limen hamide, Allahu ekber, me i fort. Kur dha selam, shef, s'ka. Kush e qëllë dera? Kur që dha dhullë maca ka dera? Ahri masta, pa, për ty jëmë falë. Të të mërë në qafë, nësa kështë njështë e kisha sos moti. E, ki namas, e, ki qërë shpoj, ama dhamë s'kamë.